Mundësia për të zhvilluar studimet e larta në Gjermani kanë shtyr shumë nxënës të gjimnazit Faiko Nica në Korçë të zgjedhin pikërisht klasat ku studiohet gjua gjermane. Një gjë të tillë e bëjnë me dije vetë nxënësi që tregojnë edhe arsyet e kësaj zgjedhjeje, ku kryesore mbetet gjetja e një vendi pune të sigurt atje. Në qëllimi që zgjodha gjermanishtën është që të mbaroj shkollën këtu dhe të vazhdoj studimet në Gjermani, gjithashtu të gjej një punë të mirë dhe të vazhdoj jetën aty pse jo. Një gjë e tillë ka sjell edhe dyfishimin e kërkesave të shumë nxënësve që zgjedhin pikërisht klasat ku mësohet gjua gjermane për të vijuar shkollën e mesme. Sipas drejtoreshës së shkollës, kërkesat kanë qenë të shumta dhe gati janë dyfishuar, aq sa edhe klasa nuk ka pasur vend për të gjithë. Në kuadër të shkollës së ndërkomunitare, ne kemi krijuar klubin e gjermanishtes, ku nxënësit kanë mundësi të mësojnë gjermanishtën, por edhe ato të parëmit të bëjnë aktivitete rreth kësaj gjuhe. Dhe mundësia tjetër e këtyre nxënësve është që vitin e dytë, nëse kanë të drejtë të përzgjedhin një gjuhë të tretë, kanë mundësi që të përzgjedhin gjuhën e tretë, gjuhën gjermane. Vitin e kaluar janë regjistruar në klasën e 10 vetëm 23 nxënës që kërkuan frekuentimin e gjuhës gjermane, ndërsa këtë vit kërkesa e tyre ka shkuar në 40.